Mirëmëngjes, faleminderit shumë për pranimin tuaj. Ky takim është në serinë e takimeve që po bëjmë së bashku me drejtoren e Agjencisë për Dialog në Kryeministri, që është agjencia e cila merret me administrimin e platformës së bashkëqeverisjes dhe me drejtoren e Agjencisë informacionit, Akshit, e cila mbulon të gjithë pjesën që ka të bëjë me dhënien e shërbimeve online për qytetarët. Dhe arsyeja e këtyre takimeve është sensibilizimi i të gjithë qytetarëve për dy risi të rëndësishme, cilat sot janë një mundësi shumë e madhe e re për çdo qytetar që të marrë shërbimet në një kohë të shpejtë, pa radha, pa zvarritje, pa dalë nga shtëpia fare në pjesën ndërmuese të tyre, por duke përdorur smartphone-in apo kompjuterin më të afërt, dhe nga ana tjetër për të vënë më një herë në lëvizje një mekanizëm të ri ligjor, që është bashkëqeverisja, e cila nga një proces i ndërtuar dhe i çuar përpara në mandatin e shkuar për t'u ardhur në ndihmë qytetarëve në marrjen e shërbimeve, është transformuar në një ligj që do të hyjë në fuqi së shpejti, sapo të shkojnë në parlament pas refuzimit absurd që i bëri presidenti. Tani, përsa i përket shërbimeve, unë duhet t'ju bëjmë dije që sot janë mbi 1000 shërbime që jepen drejt për drejt online. Dhe të gjithë qytetarët përmes platformës i Albania kanë mundësi t'i aksesojnë të shërbime pa dalë fare nga shtëpia. Dhe po marrim një shembull edhe për vetë kadastrën, që është një nga shërbimet më të kërkuara dhe më të përfolura, dhe jo pa drejt të përfolura, pasi në shumë vite ka qenë një problem shumë i madh. Sot nuk është e nevojshme të shkohet në sportel, por mund të bëhet aplikimi drejt për drejt nga telefoni ose nga kompjuteri. Dhe pastaj Agjencia Shtetërore e Kadastrës është detyruar që në afat të lajmërojë për dhënien e dokumentacionit. Aspekti tjetër brenda gjithë këtij sistemi të ri që është gati është që nuk është më e nevojshme që qytetarët të shkojnë në shumë zyra për të mbushur dosjen me dokumenta që kërkohet nga një shërbim i caktuar. Pra, nëse deri sot për të marrë një licencë apo të marrë një dokument autorizim, vërtetim e çfarë do të qoftë, të thoshin duhet sjellësh me vete këtë dhe të gjitha këto kërkonin të shkoje në disa zyra, kjo nuk është më e nevojshme. Mjafton të bëhet aplikimi përmes telefonit apo kompjuterit dhe të gjitha këto dokumenta nga zyrat e shtetit i merë për ty ai shërbim të cilit ti i kërkon dokumentit. Kjo do të thotë një transformim
rrënjësor i marrëdhënieve të qytetarit me shërbimet me dokumentat shtetit. Dhe praktikisht do të thotë një mundësi për çdo qytetar që t'i japi fund vetë të gjitha vështirësive të drejtanishme dhe që të mos ketë asnjë nevojë që të fuzi dorën në xhep për të paguar rishfet për të lehtësuar rrugën e marrjes një shërbimi. Dhe në momentin kur ndodh që zyra përkatëse nuk përgjigjet në fat, e para njëherë sistemi i jep mundësi vet agjencisë dhe platformës i Albania që të konstatoj vonesat. Por, nga nga tjetër, çdo qytetar është absolutisht përsëri në mundësin që t'i drejtohet platformës bashkëqeverisës dhe të kërkoj me njëherë llogari dhe të marrë përsëri shërbimin. Gjitha këto kanë vlerë edhe për një arsye tjetër të rëndësishme, për cilin bëjmë dhe gjithë të sëri takime sensibilizuese, sepse duke filluar nga janari i vitit të ardhshëm, ne do fillojmë të mbyllim sportelet. Pra nuk do ketë më sportele fizike. Nuk do jetë më e mundur që të shkohet në për sportele, që të mbahet radhë, etjera, etjera, pasi eksperienca jonë, por edhe eksperienca dhe disa vëndeve tjera që kanë pasë shumë sukses në këto përçese, tregojnë që sa do që shërbimet janë aty në dispozicion dhe mund të merren nga telefoni, mund të merren nga kompjuteri, shumë qytetarë preferojnë që të vazhdojnë të shkojnë në për sportele. Dhe kjo mund të marrë vite. Ne nuk kemi pse të vazhdojmë të kemi këtë problematikë kaq të madhe midis shtetit dhe qytetarit. Dhe të vazhdojmë të faturojmë një kosto kaq të madhe, nervash, kohe, po edhe lekësh, që do të thotë faktikisht korrupsion tek qytetarët, ndërkohë që shërbimet janë aty. Kështu që e njëjta gjë që bëm edhe në qeveri, edhe në tryezën e qeverisë, mes anëtarëve të kabinetit, ndërkohë që ne e kishim sistemin gati prej disa kohësh për të shmangur shkëmbimet e letrave, nuk bëhej, pasi inercia ishte shumë më e fortë se sa realiteti i ri. Dhe u detyruam që ta bëjmë në mënyrë drastike. Një ditë të bukur, u ndalua futja e letrave në kryeministri. Dhe që nga ajo ditë, filloi më njëherë të funksiononte sistemi pa letra, me qarkullim elektronik dokumentave. Kështu që dhe në këtë aspekt, unë besoj që mbyllja e sporteleve do të jetë një çlirim shumë i madh. Dhe gjithë ata që janë nëpër sportele, janë mësuar prej vitesh të rrinë të shikojnë njerëzit nga xhepat, apo të turprojnë shtetin duke ikur nga vendi punës për të pirë kafe, apo duke kthyer kurrizin njerëzve që rrinë e presin atje, apo duke komunikuar në mënyrë të papërshtatshme, nuk do kenë më qytetarë përballë, po do kenë kompjuterin përballë dhe do bëjnë atë punë që deri dje ja u kanë kërkuar qytetarëve, që të shkojnë zyrë në zyrë për të mbledhur letra për të bërë dosjet e tyre. Pra gjitha dosjet për qytetarët do të bëhen nga këta punonjës dhe të gjithë punonjësit e sporteleve do të jenë dedikuar për të bërë sistemin të funksionojë nga mbrapa ekranit telefonit. Ndërkohë që në ekranin e telefonit, në ekranin e kompjuterit, qytetari ka marrëdhënien me shtetin. Aplikon për një shërbim, merr përgjigje dhe në këtë fazë një pjesë e madhe e aplikimeve e marrin përgjigjen drejt për drejt në telefon apo kompjuter, një pjesë tjetër akoma nuk e marrin drejt për drejt, po marrin vetëm njoftimin për të marrë dokumentat. Për shembull, nëse sot mund të aplikosh lirisht për titullin e pronësisë në kadastër, nuk e merr titullin e pronësisë në telefon,
apo në kompjuter, po duhet shkosh në bazë një lajmërimi për ta marrë ato që kërkon. Puna që po bëjmë aktualisht është pikërisht ta mbyllim këtë cikël. Dhe jo vetëm aplikimi, po edhe marrja e dokumentit të bëhet online. Ndërkohë që me mbylljen e sportereve të kadastrës, marrja e dokumentit do të bëhet me postë. Dhe për këtë arsye, ne sportereve të kadastrës do të mbyllim në mënyrë pak më graduale. Faktikisht edhe në një 2-3 pika që kemi bërë mbylljen e sportereve, puna funksionon më së miri dhe qytetarët nuk kanë nevojë të përplasen gjatë gjithë kohës korridoreve me lloj-lloj njerëzish, shkojnë të kërkojnë sekser e kështu me radhë. Është një transformim epokal. Thjesht ne duhet ta informojmë në mënyrë të vazhdueshme publikun për faktin që duhet i kthehet ekranit telefonit, duhet i kthehet ekranit kompjuterit dhe duhet ta harroj sportelin. Dhe gjithë marrëdhënia mes ti dhe shtetit është një marrëdhënie që ka korsinë e aplikimit online. Dhe në rast se nuk e merr përgjigje në kohë, ka korsinë e ankimimit online. Dhe me ligjin e ri të bashkëvërisjes, është një mekanizëm ligjor i detyrueshëm për shtetin që çdo ankesë të qytetarit, të qytetarëve, ta marrë, ta trajtojë dhe ta adresoj në kohë reale. Pra, faktikisht, shteti bëhet ai miku që shumë kush rri e kërkon për të zgjidhur një problem në zyrat e shtetit. Këtu bashkërisht me mua janë edhe dyja drejtoret dhe janë disa përfitues të drejtë për drejtë të këtij sistemi për të cilin po flasim, për ankimimet që janë këtu nga qyteti dhe nga zona e Beratit, që i falenderoj që kanë ardhur për të dëshmuar që kjo funksionon, dhe faktikisht janë thirrur jo pse u bë mbledhja, por janë thirrur pasi e kanë marrë këtë shërbim më parë, jo dje, jo par dje, dhe jam mirënjohës që na ndihmojnë që ta përçojmë këtë mesazh, që kjo funksionon, mjafton që qytetarët ta provojnë dhe mjafton që të hynë në këtë rrugë ku faktikisht e heqin qafe çdo lloj pengese dhe çdo lloj kontakti të drejtë për drejtë me zyrat e shërbimeve të shtetit kur bëhet fjalë për të marrë një dokument, një licencë, një certifikat, një autorizim, një vërtetim me kështu me radhë. Po ja kaloj fjalën si fillim drejtorës agjensisë për hapje dhe dialog në ministri, që është edhe drejtoria e platformës, drejtuesja e platformës bashkëqeverisjes, për dhënë disa element të funksionimit të kësaj platforme, e cila si shtash me vendim të kuvendit është kthyer në ligj dhe do të riafirmohet si ligj sapo të hyjë në agjendën e kuvendit, pasi për arsye dhe mos arsyes që e karakterizojnë, presidenti e ktheu mbrapsht këtë ligj. Shumë faleminderit, kryeministër. Ligji diskutohet nesër në Komisionin e Ligjeve në Parlament, dhe shpresojmë shumë shpejt do të ketë kalimin e tij në Parlament, më në fund. Ju falenderoj zakonisht sot për prezencën tuaj, për të ndarë me ju jo vetëm risit që si e ligji bashkëqeverisjes, një mjet i ri fuqishëm në duar të qytetarit dhe bizneseve, por për të ndarë me ju edhe disa nga arritjet që ka pasur platforma e bashkëqeverisjes në këto 4 vjet funksionim, sigurisht dhe për të prezantuar disa histori njerëzore, të cilat i falenderoj që janë sot me neve, për të treguar vërtet fuqinë e platformës për të zgjidhur jo vetëm probleme vetjake, po dhe probleme komunitare. 52.000 raste ka zgjidhur platforma e bashkëqeverisjes në këto 4 vite, më shumë se 55% të rasteve të cilat janë adresuar,
Dhe vetëm për qarkun e Beratit kemi 869 qytetarë dhe biznese të cilat kanë marrë zgjidhje për shqetësimet e tyre. Falenderoj sot këtu zonjën Teuta, e cila është një përfaqësuese biznesi dhe ju adresua platformës për të adresuar shqetësimin e saj me legalizimin e biznesit të saj dhe më vonë mori dhe certifikatën e pronësis. Falenderoj zotin Thanas, i cili pas një kalvari prej 2 vitesh në 2019-ën ju drejtuar platformës dhe më në fund arriti të merrte certifikatën e pronësis. Falenderoj zonjën Vasilika, e cila ka ardhur për të ndarë me ne jo vetëm një rast, po 2 raste në të cilat familja e saj, familja Ermezi, i cila është një shembull do doja të thosha për besimin që i ka dhënë platformës, është rasti ku djali i saj, Agi, po dhe ajo vetë, kanë adresuar 2 probleme komunitare në platformë, të cilat kanë marrë zgjidhje. Njëra ka qenë me çështjen e stacionit të autobusit, i cili ishte vendosur në një pozicion ku krijonte problematika dhe kishte bëhe burim aksidentesh, ndërsa i biri shkruajti për një problem që kishte të bënte me infrastrukturën e ndriçimit, ishte bërë një investim ndriçimi dhe shtyllat nuk funksiononin. Saj ndërveprimit me platformën u bë mundur që shtyllat të rregulloheshin. Do të falenderoja zonjën Tatiana, e cila e ka besuar platformën, donte të merrte një shërbim të munguar, ishte drejtuar klinikës stomatologjike të qytetit Beratit për të marrë një shërbim për vajzën e saj 11 vjeçare dhe kishte të pamundur që ta t'ia realizonin dhe duke u drejtuar platformës brenda 2 ditëve mori zgjidhje. Dhe nga rastet që kemi këtu histori suksesi, dhe atë falenderoja pa fund, zotin Ervin, i cili është aty në fund, i cili ka qenë ndër të parët që i është adresuar platformës, ndërkohë që shumë kush ishte shumë skeptik aso kohë, në vitin 2017, fillimi 2018, që platforma nuk do të ishte në gjendje të jepte zgjidhje. Në fakt, Ervini ju qas platformës për një çështje që kishte i datonte në vitin 2015, dëm shpërblim të tokave të përmbytura në fshatin Tapi, dhe fal bashkëveprimit, Ministria e Bujqësisë bashku me AZBR-n, jo vetëm ja zgjidhi problematikën, por mori edhe dëm shpërblimin e merituar prej 4 milion lekësh. Këto histori tregojnë vërtet fuqinë që ka platforma, prandaj jam shumë e lumtur që i ndajm këto histori, sigurisht zonjat e zotrin do kenë mundësi të flasin vetë për eksperiencën e tyre, po platforma është aty dhe sigurisht ky ligj i ri do t'i japi një fuqi edhe më të madhe për të qenë vërtet ajo çfarë qytetarët duan nëpërmjet shërbimeve elektronike, platforma elektronike e ankesës për një qëllim, për rritjen e cilësisë së shërbimeve në administratën shtetërore dhe rritjen e përgjegjshmërisë së zyrtarëve në administratën tonë. Faleminderit. Mirë se erdhët në Berat, zoti kryeministër. Atëherë, rasti im ishte për vajzën 11 vjeçare, që para disa muajsh u drejtova zyrave dentare në Berat shtetërore për të marrë një shërbim më sakt informativ, mirë po për zyra nuk gjeja asnjë punonjës, dhe atëherë vendosa të shkruaj në platformë për këtë problematik. Brenda 2 ditëve më është kthyer përgjigje për arsye të pandemisë, punonjësit ishin të reduktuar dhe brenda javës problemi im ka marrë zgjidhje. Ju falenderoj dhe, si të them, shtyt gjithë të tjerë që problematikat të tilla të besojnë, sepse rastet të vogla, por që kanë vërtet sukses në një kohë shumë të shkurtër. Faleminderit. Përshëndetje, të falenderoj zoti kryeministër. Unë quhem Vasilika Ermezi, banore e lagjes Otllak. Jam adresuar bashkëqeverisjes, platformës bashkëqeverisjes të dy me djalin. Këtë ankesë e kisha në komunitet, nuk e kisha në familje. Aty në lagjen Otllak, lagja Otllak është bashkëngjitur me
rrugën kryesore, janë dy stacioni urbani, njëri ishte me parametrat e duhura dhe njëri nuk i kishte parametrat e duhura. Ishte rrezik aksidenti, burim aksidenti për banor dhe mendova t'i drejtohem platformës së bashkëqeverisjes. Aty mora shërbimin e duhur, u ndërtua, domethënë, stacioni urbanit me parametrat e duhura, por pastaj duheshin u bën pengesat, domethënë, të ekurat që mos kishte burim aksidenti. Më pas ishte edhe një shtyll e prishur dhe duhej ndriçim tek ky stacion. Djali u drejtua prap platformës së bashkëqeverisjes dhe të dyja ankesat u zbatuan, do më thënë u rrugullua stacioni urban. Unë ju falenderoj të gjithve për këtë shërbim, zoti kryeministër, që na i krijon mundësinë të gjithve ti bëjmë ankesat dhe të zbatohen në mënyrën e duhur. Faleminderit. Përshëndetje, përshëndetje të gjithve. Atëherë, pikë së pari, duhet të falenderoj që erdhët në beratë, zoti kryeministër. Siç e tha dhe zonja, Dritoresha, problemi ju ka nisi në vitin 2015 për shkate përmbytjeve, qeveria akordoi fonde dhe ne morëm në ato fonde 10% të kësaj shume. Nuk e morëm të plotë, dhe më thënë. Duke së rëllatur 2 vjetë në për zyrat e shtetit, sa më beratën në Tiranë, nuk gjithëm zgjedhje. Në rastin e parë që hapë platforma, nuk ka qëndër dhe parët që kam regjistruar ankesën time dhe brenda 14 ditësh mora zgjedhje. Ju faleminderit. E këta e një histori shumë konkrete, shumë thjeshta, duken gjërat vogla, por në fakt çdo gjë e vogël nga larg është një gjë e madhe në jetën e një njeriu, e një familje. Dhe shumë kushe trajton çështjen e platformës bashkëqeverisë si çështje mos funksionimi të shtetit, por në fakt të gjitha shtetet, përfshirë edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës sot që flasim, ka një sistem shekullor marrësh letrash nga populli. Siç ka pasur edhe shteti ynë gjithmonë, që njerëzit ankohen për lloj-lloj problemesh. Në Kongresin e Senatit Amerikan, senatorët dhe kongresmenët kanë stafe të tëra, pjesa më e madhe e cilave merret eksaktësisht me ankesat e njerëzve. Ankesat e qytetarëve për lloj-lloj çështjesh, çështje që janë shumë të ngjashme me çështjet që ankojnë qytetarët në Shqipëri. Që do thotë që sado i zhvilluar të jetë vendi, sado i sofistikuar të jetë shteti, prapse prap burokracia gjithmonë lë shteg për abuzime dhe për mos trajtimin e duhur të çështjeve të individëve. Dhe platforma e bashkëqeverisjes nuk është asgjë tjetër vetëse një inovacion përmes teknologjisë që e kthen sistemin e letrave dhe të ankesave përmes letrave, të cilat historikisht kanë përfunduar pa u lexuar në kosh në pjesën më të madhe të tyre, në një sistem pasqyr ku qytetari i vë shtetit përballë problematikën me të cilën a i ndeshet dhe të cilën shteti ka për detyrë ta zgjidhë. Dhe kjo pasqyrë përmes teknologjisë bën të mundur që ndër veprimi të jetë i shpejtë, të jetë i sigurt, mesazhet që çohen në platformë nuk humbasin, siç humbasin letrat, të jetë i monitoruar, sepse një letër mund mos humbas, por askush nuk e merr vesh se pasi u lexua a u dha përgjigje qytetarit apo jo. Dhe mbi të gjitha
gjatë monitorimit të lexohet qartë se cilat janë përgjegjësitë në këtë rast. Pasi nëse fondi në fjalë 2 vjet nuk u dha për ata që meritojnë të shpërblimin, këtu ka dhe një përgjegjësi. Nuk është thjesht çështja që mbas 2 vjetësh u zgjidh, por është dhe përgjegjësia pse mori 2 vjet dhe kush e pengoi. Të gjitha këto me sistemin e letrave nuk mund të realizohesh. Ndërsa me këtë inovacion që ne kemi sjell përmes platformës, të gjitha këto janë të realizueshme dhe duke e kaluar platformën e ligj, aty ne kemi përcaktuar detyrime që tani më janë ligjore. Dhe në bazë të këtyre detyrimeve ligjore, në ligj janë përcaktuar edhe sanksione financiare për punonjësit e shtetit apo për drejtuesit e institucioneve përgjegjëse për mosdhënien e një shërbimi qytetarëve. Është një nivel komplet tjetër i marrëdhënies së qytetarit me shtetin, por sa do të përfitojnë qytetarët nga kjo mundësi ka të bëjë shumë edhe me vullnetin e vetë qytetarëve dhe me thyrjen e tabus në kokë që gjërat zgjidhen në rrugët e vjetra duke gjetur miqje, duke futur shok. Nuk është e nevojshme. Është një ndërveprim komplet i kompjuterizuar dhe për këtë arsye është dhe komplet transparent dhe bën komplet transparente detyrimet dhe përgjegjësitë. Tani, drejtoria tha diçka që e la për gjysmë. Platforma ka adresuar 52.000 ankesa. Nuk janë pak, por janë shumë më pak se sa çfarë duhet të jenë normalisht dëmesatare. Mua më kujtohet që në Bashkinë e Tiranës ne ndërtuam një sistem të ri të trajtimit të letrave, sepse gjithmonë e kam pasur këtë shqetësim, këtë fiksim që institucionet që nuk i përgjigjen qytetarëve nuk janë të denja për shtetin, për vendin, për shoqërinë. Përgjigja. Pastaj sa zgjidhen dhe sa nuk zgjidhen nga ato që për cila qytetarët drejtohen një institucioni, kjo nuk varet vetëm nga institucionet. Dhe 52.000 ankesa nuk janë shumë, po të kemi parasysh që në Bashkinë e Tiranës, vetëm në Bashkinë e Tiranës, kishte mesatarisht 90.000 letra që vinin çdo vit. Me lloj-lloj kërkesash, me lloj ankesash. Nga ana tjetër, 52.000 nuk janë të gjitha ankesat që kanë ardhur. Kanë ardhur pothuajse dy fish. Por në pjesën tjetër të ankesave ka një pamundësi zgjidhje, ka pasur më saktë një pamundësi zgjidhje për dy arsye. Njëra për arsye të faktit se një pjesë e ankesave janë të lidhura me pushtetin gjyqësor. Dhe këto nuk mund t'i zgjidhë platforma. Platforma nuk është gjykatë. Pra nëse i çështje është çështje gjyqësore, këtë nuk mund ta drejtojë dot qeveria. Ajo është çështje e pushtetit gjyqësor. Pse është për t'u habitur që sot e gjithë ditën njerëzit edhe në rrjetet e mia sociale shkruajnë ky gjykatës, ai gjykatës, deri tek pse nuk futen burg këtë, pse s'futen burg atë, se kshu është kjo punë, se ju jeni bashkë, se po t'ishit, mos ishit bashkë, dhe ishit futen burg, nuk jemi në vitin 1925. Nuk fut në burg qeveria njerës. Nuk është kryeministri, apo nuk janë ministrat prokurorë. Prandaj, çështjet e pushtetit gjyqësor janë çështje pushtetit gjyqësor. Ne dimë shumë mirë çfarë problemesh ka pushteti gjyqësor dhe për këtë arsye
kemi ndërmarrë gjithë të reformë në drejtësi. Dhe reforma në drejtësi nuk është një lavë goje dhe nuk është si ndërtosh një rrugë që e fillon dhe e mbaron brenda një afati caktuar, por është një proces i gjatë. Nëse reforma në drejtësi, siç ne e nisëm me thellësinë që ka dhe me aftësinë që i dham mekanizmit saj për të pastruar sistemin, do të ishte bërë 20 vjetë për para, sot do ishim duke bërë muhabet e tjera. Por, nuk është bërë 20 vjetë për para, dhe është akoma në proces. Pjesa tjetër ankesave që, për fat keq, ne nuk kemi qënë në gjëndje, të japim drejtim përgjithsisht, janë ankesat që lidhen për shtetin vendor. Është për të habitur që bashkit ka një nivel indiferencë shumë të lartë në raport me ankesat e qytetarëve në platformë. Gjë që tregon se bashkit ka një nivel indiferencë shumë të lartë në raport me qytetarët në përgjithsi dhe kjo është një problem shumë i madh. Me futjen e mekanizmit të sanksioneve financiare në ligj dhe me transformimin e platformës në një mekanizëm ligjor, nuk është më çështje subjektive vetëm, por është çështje ligjore, dhënia përgjigje dhe zgjidhje qytetarëve. Dhe në rastin e bashkive, përveç se një detyrimi drejt për drejt, sepse janë pushteti që është më afër me qytetarin normalisht, sanksionet do të bëjnë që të jetë shumë më pranë njerëzve edhe fakti që një institucion vendor i caktuar nuk të përgjigj, nuk ju përgjigj të qytetarit. Thënë gjitha këto e përsëris, është edhe çështje e një lufte individuale që cili për ne do të bëjmë me mendësinë. Kemi një luftë për bërë me mendësinë, sepse shumë shpesh preferojmë të paguajmë në vend se të ankohemi. Dhe unë e kuptoj shumë mirë që deri më sot, ose të paktën deri kur platforma ishte në dispozicion, mund të mendoj që ankohu sa dush nuk dëgjon njëri. Por e vërteta të cilën duhet a vënë në provë të gjithë, nuk duhet në besojnë mua në ato që them, apo të në besojnë ne, po duhet a vënë në provë, si që nga vënë në provë, këta njerës që janë këtu me ne, njerës të zakonshëm, që s'kanë asë lidhje me politikën, asë lidhje me pushtetin, asë janë të pasur, asë të avënd të gjithë në provë. Sepse është shumë kollajt të flasësh për korupcionin, për të korruptuarit në përgjithsi, dhe ndërko, kur vjen radha që ti ta përbalësh një fenomen korruptiv, qovë dhe kërkesën e një rushveti, ti të paguash, e pasaj të vazhdosh flasësh. Duke u bërë fakt bashkëfajtor dhe duke qënë pjesë e sistemit të korupcionit dhe të rushvetit. Ndërkohë që nuk është e nevojshme, sepse me këtë sistem që ne kemi ngritur, ti në kohë reale e vë në alarm shtetin, e vë në alarm qeverin në nivelin më të lartë. Të gjitha ankesat që kanë bëjnë me pushtetin ekzekutiv, shkojnë tek ministri për katës, direkt. Pra është njësoj si në tonjë zë të fusësh mik ministrin direkt, por në të rast e fut mik për mes ligjit. Dhe ministri është i detyruar të reagoj me njëherë. Dhe për këtë them që edhe ata që ankohen për shërbime që nuk janë kaq të thjeshta për të organizuar, si që janë shërbime me dokumenta, me kompjutera, shërbime spital, duhet të aprovojnë rrugën tjetër. Duhet të mos paguajnë. Duhet thjesht thonë, okej, unë nuk t'i jap lek. Unë do i drejtohem direkt platformës dhe aty ka një rubrik veçantë për denoncimin e korrupsionit, që është një kanal i shpejt, nuk është si ankesat e tjera, dhe se dikush ankohet për stacionet e autobusit, dikush ankohet për fondet që janë vonuar dhe në shpërblimeve, ajo ka i proces tjetër.
Ndërkohë që tek kanali i denoncimit korrupsionit është në kohë reale dhe të gjitha denoncimet e korrupsionit shkojnë drejt për drejt e njësia antikorrupcion Ministrinë e Drejtësisë. Dhe me një herë vjen lëvizje njësia. Pra, janë njësër elementës që i japin fushi më shumë një qytetarit zakonshëm, por qytetari duhet i përdori. Dhe pa diskutim, nëse qytetari i përdor, përfitimi është i dyfisht, bën një punë të mirë për veten, sepse merë shërbimin, dhe bën një punë të mirë për shoqërinë, sepse jepi kontribut që të dalin në pa pikat e dobta të sistemit, të dalin në pa njerëzit të cilët janë përgjegjës, të sankcionohen, ku ka gjë më mirë se sa ti të marrë shërbimin, pa paguar lek, dhe ai që të kërkoj lekët të shkojnë në burg, ose ai që të vonoj, edhe pse se ka bërë me qëllim për të kërkuar lek, të sankcionohet dhe të paguaj ai lek. Dhe kjo është gjithë logjika e ligjit të ri. Ndërkohë, do t'i kaloj fjalën drejtorës së agjencisë kombëtare të shoqërisë së informacionit, që është agjencia që administron shërbimet online të qeverisë në platformën e Albania, që ju gjithë e njihni se u bë shumë e famshme për shkak të karantinës, dhe sot praktikisht të gjithë e kanë provuar që platforma funksionon. Kështu që është vërtet gjuna që mbi 1000 shërbime që nga aplikime për hipoteka, tek rilogaritjet e pensioneve, tek regjistrimet e fëmijëve në shkollë, tek aplikimet për fondet e mbështetjes në bujqësi, e me radhë, e me radhë, të jenë aty në dispozicion, t'i kesh të mundura me 2 minuta dhe me 1 klik atje, pa dalë nga shtëpia fare dhe të mos i përdorësh. Faleminderit, kryeministër. Ndihem shumë mirë që jam sot me ju. Rrugës kur po vija, më kujtua historia se si u vendos që certifikatat e gjendjes civile do të merren vetëm me vulë elektronike. Ka që në fakt 4 vite më parë, mbledhja e parë analizës e qeverisë Rama 2. Ushtrua si problem fakti që dueshin blerë letra të veçanta për 4.5 milion certifikatat mundshme që do jepeshin. Pra certifikatat nuk ishin vetëm angari për qytetarët që i dueshin edhe kur kishin hallë, edhe kur kishin gzim, por ishin angari dhe për shtetin. Dhe kryeministri pyeti, okej, do kemi këtë kosto për shtetin, po qytetarët çfarë kosto kanë? Ju kujtua që për gjitha këto certifikata, qytetarët duhet paguante 500 lekë në kostos së pullës, plus duhet të zinte radhën që në gjes për të pritur të vinte radha e marrjes certifikatës. Nga ky moment u vendos që do të kalojmë online, nuk do harxojmë as një lek për të printuar copa letrash. Brënda një muaj, a dolëm që certifikatat e gjëndje civile të mereshin me vullë digitale dhe në kohë reale. Gjdo informacion vjen direkt nga sistemi e gjëndje civile. Nevoja për qëkuar në sportele praktikisht është zero, në gjëndjen civile shkojët vetëm për të martuar, këtë është një shërbim që s'kemi si ta kalëm online, duhet shkojsh vetë me bashkëshortin me dy të shmitarët. E gjithë kjo si përmarje në fakt që filloj me vullnetin e kryeministrit, nuk është ndalur, tani kemi 50 shërbime që meren me njëherë me vullë elektronika. 16 milion përdorime kanë patur këto shërbime, që nga ky 4 vjetë që ju përmënda. Pamjet e radhë dhe para sporteleve, pritjet pa fund, loj, taksash, tarifash, lek në ndorë, të gjitha këto i përkasin të kaluarës. Tani kemi një situatë krejt tjetër dhe do doja të ndaja me ju disa shifra të këti realitetit të ri. I kemi kursyer 766 vite pritje në radhë qytetarve dhe bizneseve.
Në xhepat e qytetarëve kemi kursyer plot 6.5 milion euro, vetëm nga taksat e tarifat që kishin shërbimet fizike më parë, që tani nuk kanë asnjë kosto sepse kanë kaluar shërbime elektronike. Nga një anari 2020-ës, që ishte edhe fillimi i revolucionit digital, vetëm në Berat, qytetarët kanë aplikuar dhe kanë marrë plot 900.000 shërbima. Dy shërbimet më të kërkuara kanë qënë aplikimi për certifikat të gjendjes gjyqësore. Kjo ka qënë një shërbim në fakt që kushton të 420 lekë, duhet prisje një dy avë, duhet shkojë fizikisht në post, tani meret me nënshkrim elektronik, zgjatë shumë pak dhe ka pasur 15.000 përdorime vetëm këtu në Beratë. Ju ka kursyer ju 63 milion lek të vjetra. Shërbimet tjera që përdorni shumë janë edhe ato të drejtorisë përgjithshme transportit rrugor. 23.000 përdorime për qytetin e Beratit dhe lekët e kursyer janë 47 milion lek. Në fakt, shërbimet e transportit rrugor janë një faqe komplet tjetër përsa i përket shërbimeve për qytetarin. Pse? Sepse kemi punuar në automatizimin e sistemeve, të gjitha sistemet janë automatizuar dhe kanë ndryshuar rrënjësisht. Kjo ka bërë të mundur që shërbimet për qytetarët të jepen për një kohë shumë të shkurtër. Në qëse dikur një leje drejtimi, duhet të zgjaste 15-20 ditë, sot merret brenda ditës. Çdo vërtetim është me vulë elektronike, dhe koston e ka zero, nga 2.000 lekë të vjetra që ka qenë kostoja deri tani. Automatizimi ka bërë të mundur edhe rritjen e transparencës, si për testin teorik, ashtu edhe për atë praktik. Po përfundojmë edhe i transportin, është një sistem që do t'japë fund një herë për gjithmonë informalitetit në transportin ndër qytetas. Ju do të keni në duar një aplikacion shumë të thjesht, ku do merje informacion se ku do jenë linjat e transportit, ku do jenë stacionet e autobuzit, kur janë oraret e nisjes e të mbritjes, dhe mbi gjitha mund të prisni edhe biletën online. Qytetarët gjenë çdo gjë në Elbenia, që nga certifikatat e gjendjes civile, të certifikata e pronësisë, të gjitha vërtetimet përsa i përket sigurimeve shoqërore, bën pagesën e taksave, tarifave dhe çdo shërbim tjetër që i duhet. Të rinë tanë aplikojnë për fondin e ekselencës, për ekuivalentin të diplomave, për maturën shtetërore, për regjistrimin në shkolla profesionale. Viti shkollor ka nisur ndryshe, për herë të parë është pilotuar me sukses regjistrimi në klasë të parë dhe regjistrimi në vitin e parë të gjimnazit. Shumë shpejt, falë sistemit të ri që po implementohet në arsimin parauniversitar, ju në përmjet një aplikacionit të thjesht të merë një informacion mbi notat e fëmijës suaj, por edhe mungesat. Në fund të vitit, dëftesat do t'jenë me vull digitale dhe do të shkarkohen me njëherë. Biznesi gjithashtu e ka Elbenia në mikun e vetë vetëm, sepse në Elbenia ti mund të regjistrosh biznes, të paguash të gjitha taksat dhe tarifat, të dorëzosh bilancin, të aplikosh për të gjitha lejet dhe licencat. Gjithashtu nga një anare ka filluar edhe procesi fiskalizimit. Në Korale, bizneset tashmë dërgojnë informacionin e duhur në drejtorinë e përgjithshme të tatimeve. Nga një korriku ka filluar procesi biznes duke bërë të mundur që bloqet e dykurshme, shpërndarja e tyre, kopja e fletës së bllokut, kopja e bilancit, të gjitha të jenë elektronike dhe të mos kenë asnjë kosto për biznesin. 1.2 milion transakcione bëhen çdo ditë në sistemin e ri të fiskalizimit. Deri tani janë bërë 99 milion transakcione. Shërbimet e shëndetit janë totalisht ndryshe tashmë, sepse aplikimi për kontrolin bazë, aplikimi për caktimin e vizitave, për vizitat avancuara, recetat elektronike, të gjitha janë të mundura të bëhen në Elbenia. Shumë shpejt edhe spitalet rajonal
fal një projekti të cilin ne po e ndjekim me Bankën Botërore, do të mund të marrin informacion të holësishëm mbi shëndetin e gjithë pacientëve të tyre. Green Passi shqiptar gjithashtu nga shtetori është i integruar me sistemin europian të Green Passit. Të mos harrojmë fermerët, një kategori për të cilën në fakt ishim skeptik në fillim, a do ta përdorin apo jo Ilbenian. Në këto 4 vite, fermerët jo vetëm që e kanë përdorë, po ja kanë dalë me sukses, sepse shërbimet që kryuan për ta ishin shumë të leta. Hoqëm çdo lloj dokumenti shoqërues. Të gjitha dokumentet e fermerëve tani sigurojnë vetë institucionet. Agropikat që dikur ndihmonin fermerët për aplikim, tani bëjmë punën e fermerit. Fermeri thjesht aplikon në Albania. Vjet, fermerët kanë aplikuar për naftë falas, 20.000 fermerë kanë përfituar nga kjo. Ndërko, vetëm vjet, 13.000 fermerë kanë përfituar nga skemat mbështetëse të shtetit shqiptar. Numri si vjetëshëm ishte edhe më i lartë. Shumë shpejt online do të kalojmë aplikimin për mbështetjen e fermerëve nga skemat e i partit. Shumë është bërë, po në fakt kemi edhe më shumë punë për të bërë. Fokusi është përgjigja pa letra ndaj çdo aplikimi. Keni aplikuar në Albania, por institucionet janë vonuar. Fal ligjit të ri, nuk do të ketë më mundësi asnjë institucion të mos japë qytetarit shërbimin e duhur, por edhe në kohën e duhur. Prandaj Agjencia për Dialog dhe Bashkëqeverisje, që në fakt ka monitoruar deri tani përgjigjet e institucioneve për ato dokumenta që nuk i kërkohen më qytetarit, do të monitorojë më një herë edhe afatin e përgjigjes së institucioneve ndaj qytetarëve, sepse përgjigjet do të jenë pa letra, do jenë vetëm në shkrim elektronik. Ndërkohë do të vazhdojmë punën për digitalizimin e arkivave fizike. Do të vazhdojmë të digitalizojmë arkivat fizike të gjendjes civile. Shumë shpejt po përfundojmë digitalizimin e gjitha librave të lindjeve, martesave dhe vdekjeve nga 1974 deri në 2010. Kjo do të ndihmojë shumë që edhe këto certifikata mos kërkohen më në përbashki, po të downloadohen direkt nga Albania me vul digitale. Do të vazhdojmë digitalizimin e arkivave fizike të Agjencisë së Kadastrës, duke i dhënë fund një herë për gjithmonë nga ngrenës që ekzistonte aty. Gjithashtu teknologjinë do ta përdorim për të rritur sigurinë të dhënave tuaja në kadastër. Teknologjia blockchain do të bëjë të mundur që çdo gjë që certifikohet të mos ndryshohet më. E ardhmja e shpejtë e kadastrës do tjetë marja e vërtetimit të pronësisë shumë shpejt me vulë elektronike dhe pas një kozgjatje të panevojshme që ju shkaktonin institucionet deri tani. Përveç kësaj, ajo që po bëjmë është aplikimi teknologjive të reja edhe në Albania. Do të fusim konceptin e inteligjencës artificiale dhe në machine learning, duke ju përshtatur çdo qytetari si pas llojit të shërbimeve që ai kërkon. Ky është vetëm fillimi në fakt, kemi hyrë në një rrugë pa kthim digitalizimi dhe siguria për këtë është pa tjetër Kryeministri Rama. Unë ju falenderoj. Faleminderit. Për para disa javësh, vëdin ndoshta mund t'i këtë rëndë sytë ndokujt, prezidenti i Italisë shkoj në gjëdhen civile dhe mori, jo shkoj, për mori të qëtëfikatën gjëdhen civile online. Dhe u bë lajmë në Itali, se qëtëfikatën gjëdhen civile mund mërët online. Në Shqipëri, qëtëfikatën gjëdhen civile ka vite që mund mërët online, dhe s'ka nevoj fare të shkosh për të marrë qërifikatën, dhe gjithë juve në banim mund se qa halë ishte të shkoje për të marrë qërifikatën një në civile, me radha, me printera, me zyra. E si e të shëmbu për të thënë që në këtë fush, që është e ardhme,
Ne jemi shumë përpara. Dhe faktikisht edhe në raportet e bëra qoftë nga Departamenti I Shtetit, qoftë nga Kombet e Bashkuara, qoftë nga Bashkimi Evropian apo nga OECD-ja dhe institucione të tjera, jemi të parët në rajon për qeverisjen digjitale, që do të thotë për dhënien e shërbimeve digjitale. Kapacitetin e kemi rritur maksimalisht dhe do vazhdojmë të arrisim dhe unë me zi e pres orën kur titulli I parë I pronësis nga kadastra do dali online, sepse do tjetë fundi I kalvarit të të mërshëm 30 vjeçar me kadastrën edhe me ato historitë të mërshme të letrave, të pronave, të mbivendosjeve, të gjithë marrëzive që I kemi të trashëguara dhe që janë një xhungël në cilën me shumë durim, sikur dikur shikonim gjyshet që qëronin oriz, edhe ne po punojmë çdo ditë, do duhet edhe ca kohë, por brenda këtij mandati, unë jam I bindur që ne do ta nxjerrim edhe titullin e parë pronësisë online dhe pastaj do të shirohet gjithë populli nga stresi I kadastrës, ku edhe pse është bërë goxha punë, do ta themi edhe këtë, se s'ka të krahasuar me deri dje, prap nuk jemi në atë pikë ku rrethi I shërbimit jeti mbyllur. Të gjitha këto duan thonë që sigurisht që ka akoma probleme serioze me administratën, por jemi në kushtet që kemi ndorë një zgjidhje konkrete që e kemi tani, jo nesër, pas nesër, po tani. Tani, dhe për këtë janë dhe këto takime, dhe unë shpresoj që ata që na ndjekin, ta marrin mesazhin që shtetin sot, përsa I përket shërbimeve me dokument, çdo qytetar e ka në xhep, dhe nuk ka nevojë të fusi dorën në xhep për të gjetur se ku është shteti, po e ka në xhep, e ka në telefon, e ka në kompjuterin më të afërt. Linda tha që ishim skeptik, skeptik kanë qenë gjithë ta përveç meje, kur thoshin që vëpës e fermerët, fermerët janë ku e ku, më të shpejtë se sa ata qytetarët që rrinë për kafe dhe ankohen gjithë ditën dhe marrin për gojë gjithë dynjanë dhe thonë në fshat s'ka njerije, këtu s'ka njerije, atje s'ka njerije, s'punon njerije, s'bën njerije. Fermerve, sa po ju dha mundësia të kenë në Albani aplikime digitale, kanë aplikuar për fondet e mbështetjes tre fish më shumë fermer se sa që aplikonin kur ishin, kur ishin me dosje, me letra, me dokument. Edhe në majet e maleve, ose pensionistë, thonë, dakord kjo digitalia, po për pensionistët të vazhdoni ashtu si që ka qenë më parë, dhe pensionistët s'din përdorin këto. Pensionistët janë përdorus të rregull të Elbanis. Disa e kanë mësuar vetë, disa kanë nipin, kanë besën, kanë djalin, kanë vajzën, nuk është as pak problem. Dhe mbi të gjitha, Elbania është sistem shumë I thjeshtë. Është sistem shumë I thjeshtë, është ndërtuar në mënyrë të tillë që për gjitha moshat të jetë lehtësisht i përdorshëm. Unë falenderoj shumë për praninë. Dhe duke qenë se jemi këtu për të mos lënë ndonjërin që të ikemi pishman që s'pati mundësi të flasi, nëse dikush këtu ka ndonjë hall konkret, në një problem konkret që po pret në një përgjigje nga në një zyrë, të qohet të thotë në rase, dikush e ka një problem tjilë, dhe mund të avinim dhe në provë që da një që ta bëndë të aplikimin direkt nëse ka. Nëse s'ka, ose nëse si jenit përgatitur për të thënë, s'ka problem, po kini parasysh që mbi 1000 shërbime janë në telefon. Janë 95% e shërbime dokumenta që jep shteti. E shërbime që jep dokumenta që jep shteti janë telefon. Janë vetëm 1.5% shërbime që
Linda tha për punë martesa. Martesa online nuk i kemi akoma. Po mbase do vi dita që do bëhen, po lexoja bile par dje po lexoja që kanë filluar njerëzit martohen dhe online, po se kemi të shërbim. Ashtu si kundër nëse pashmangshme që kur do marrësh pasaportën ose kartën e identitetit, shkosh të japësh gjurmën e gishtrisë, mund të japësh dot online. Pra janë disa shërbime që e duan prezencën fizike. Por të gjithë shërbimet e tjera me dokumenta janë të gjitha online. Aplikimet. 50 nga më kryesoret janë komplet cikëllin mbyllur online. Ti e çon online aplikimin, ti e merr online dokumentin. Pjesa tjetër po punojmë për ciklin e mbyllur. Dhe mbyllja e gjithë ciklit do jetë dhënia e titullit pronësisë online. Aty besoj do kemi arritur maksimumin e kësaj faze të zhvillimit të teknologjisë, se ku do shkojmë më shumë pastaj nuk e dim. Por ajo që tha Linda është e rëndësishme të nënvizohet që tani Albania po kalon në një fazë tjetër, duke futur element të inteligjencës artificiale në mënyrë që t'i japi sipas profileve njerëzve shërbimet dhe njoftimet e nevojshme, duke bërë procesimin e gjithë profileve tyre në bazë të kërkesave që kanë, sepse ka shumë njerëz që duhet i përsërisin në mënyrë të vazhdueshme të njëjtat dokumenta vit pas viti etj etj, dhe duke bërë këtë profilizim, atëherë do të arrihet që as mos kesh më nevojë të aplikosh. Por në kohën kur një dokument të skadon, kompjuteri direkt ta sjell të rifreskuar për shumë. Shumë faleminderit.